Live from Tirana. Live from Tirana. Sa po më ka ardhur dhe tha dini ju si ka ardhur. Shumë e përgatitur për temën gjithmonë, t'jemi të qartë. Lorina Migja, një gazetare që sigurisht për ne këtu në Top Media është e shtëpis, po kam përshtypjen edhe për vetë ju është një emër që ju ka sjell shumë çka, ndonse në prapakuinta apo në titra në një farë mënyre. Nuk ka zgjedhur të jetë protagoniste në rangun e parë të punës. Zgjedhjet e saj, po besojmë, kjo vajzë ka një botë aty brenda që vlon. Dhe sigurisht me Lorinën do të flasim për gjuhën e dhunës të përdorur në televizione apo në emisione të ndryshme, Marshkas, ka emisioni It's My Home në Kosovë, ku një banor i gjuan me shapk një se është dhe komike kur e thua, po në fakt është shumë për të qartë. Ku një banor i gjuan me shapkra një banoraje tjetër për hir të një komenti që ka bërë, një video që është bërë shumë virale, sigurisht ngjalli protesta andej, u pretendua që emisioni do të mbyllej, ti vazhdon ende e sheh këtë emision në YouTube live. Dorit më thuaj pak. Pse kjo situatë? Pse përgjithsisht kur ne shohim televizion në përgjithësi flas tani, ti gjithmonë do kesh një debat të zjarr, gjithmonë do kesh një skenë agresive, gjithmonë do kesh diçka që thua, ah, më mirë po ndroj kanal apo po ndroj emision apo jemi në një fazë jo të mirë, po themi të përqasjes njerëzore. Mirë se u gjeta një herë dhe faleminderit për hyrjen. Unë mendoj që çdo gjë shkon edhe media shkon me shoqërinë. Dhe po ta shohim ne një shoqëri shumë agresive, shumë e dhunshme qoftë verbalisht, po edhe fizikisht. Në çdo rast i emisionit që po flasim. Kur kemi qenë student 20 vite para, na thoshin profesorët që janë 3 së të lajmit për ta shitur lajmin, për ta shitur gazetën, për ta shitur emisionin, për të parë, për ta çuar tek komandat aty. Duhet që të paktën të kesh një çështje me soldi, me së, me marrëdhënie seksuale, seso, ose me sangue, që ti jetë qa, pra, si i futafikën e tjerë e tjerë. Problemi është që kemi kaluar këtë tranzicionin e 20 viteve, pra paka shumë, kemi shumë portale, shumë media, shumë televizionet, dhe duhet pa tjetër që ne t'i bëjmë vend vetes me çfarë do lloj mënyre, duhet gjim çfarë do lloj mënyre, por po ta shohësh edhe drejtusët, jasim televiziv, editorët, apo ata që drejton programet, autor apo drejtues si do t'ia vësh emrin, të gjithë duan që edhe panelet i bëjnë të tilla që të ketë pak sherr. Oh. Po spati sherr nuk na shef njerëj. Do thon, edhe duket sikur ajo që gatuhet është sherri, janë zënkat, është dhuna verbale apo edhe batutat që kalojnë deri diku edhe në sharje, në ofendime, në gjëra edhe më të rënda se sa kjo që ka ndodhur me shapën. Sepse kjo është fizike, po ne kemi parë emisione kur gra politikanë, deputete që kanë qenë në prag divorci, në një tryezë që jemi duke folur profesionalisht, neve e kthejmë personalisht edhe fillojmë që ta shajmë, ta godasim. Dhe kjo, unë kam parë emisione të tilla dhe realisht e kam hequr. Do të thonë, më ka lënë një shije shumë të keqe. Nëse e bëjmë gjithë këtë gjë dhe nuk e pranojmë këtë lloj dhune, atëherë është dhe një lloj mesazhi që i kemi dhënë. Është dhe një lloj gjykimi ose një lloj dënimi që i kemi bërë. Po edhe vetë publiku duket që është mësuar me këtë gjell. Edhe po kjo në një farë mënyrë të thua që është mësuar të vazhdon dhe e përplas mikrofonin Lorina. Nuk po gjen vend këtu, sigurisht se po vlon nga brenda. Unë e di shumë mirë energjinë e saj që nuk di të shteret dhe po thoja që të thua që publiku është mësuar, a nuk të automatikisht të sjell një formulë shumë të shpejt, po themi të bëri televizion apo të bëri emisione apo të sjellit diçka, se u mendoj që shkojmë ne, tek audienca, nuk ka se si vjen audienca tek ne në një farë mënyre. Patjetër është ajo çka i servire, sepse nëse publiku do t'i japim brownie me çokoladë, do ta pëlqejë, nëse do t'i japim përshesh me qumësht, ndaj përshesh me qumësht, përshesh me kos, për ta mos për mos ta banalizuar, dua të them që po të shikosh, shumica vazhdojmë akoma në këtë tranzicion me xhaketave të vjetra e njerëzve aprofesional, jo profesionistë që po drejtojnë aktualisht median ose njerëzve pa përvojë që thjesht mendojnë që mund të bëjnë gazetarin apo editorin e një emisioni, vetëm sepse e kanë pasion apo kanë bërë hartime shumë të mira në gjimnaz. Do të thonë kjo është akoma është vrestare dhe sigurisht në momentin që kemi njerëz aprofesional që drejtojnë dhe marrin edhe iniciativa të tilla për të bërë për të kopjuar një, po themi, reality show, siç është, nuk e di emrin si e ka, po mendoj që është një kopje It's My Home apo It's My Home, po është një kopje e Big Brother apo ku dëgjoj un çfarë kanë dashur që të bënin. Shumë e shumtuar. Mendoj që këtë lloj gjëje nuk mund ta lëm në transmetim.
dhe vërtet kemi rregulla, kemi auditore, kemi, po themi komisione ose board të tilla, po nuk duhet ta lejojnë, duhet çovin një demo të emision të gjithë, pastaj ta vendosin transmetim, se kam përshtypjen që drejtuesat sot nuk din as çfarë është demo. Shumica e njerëzve thonë që hajde ta fillojmë një herë, pastaj ta shohim se si do shkojë gjë. Dhe jam e bindur që nëse do të ketë profesionist në një projekt të madh apo të vogël, sigurisht që nuk do të lejohen këto skenat e dhunshme, fjalori i dhunshëm, debati i dhunshëm, apo nëse precipiton edhe në dhunë fizike siç ishte ajo e shapës. Mendoj që janë njerëz profesional. Çfarë ndodh shpesh kur këtyre personave, se u mendoj që ka të bëj, jo unë, se kush jam unë të them këtë, po realisht është vërtetuar që edhe kasti i gjës, pra kasti i emisionit, protagonistët, deri diku edhe e ushqejnë këtë koncept të emisionit. A mendojnë që është një zgjedhje e duhur promovimi i personave që ndoshta nuk kanë një farë, po themi, zhvillimi social, kulturor, janë këto personat banal në thonjza të TikTokut apo të Instagramit, persona që janë bërë viral për X arsye. Dhe si më thon, çfarë sjell kjo, se kalojmë në perversitet e pastaj apo çfarë po ushqejmë në fund të ditës? Si është raporti? Si e shikon ti se jashtë megjithë? Nuk e kam vetëm për emisionin konkret. Jo, patjetër. Paktën unë shoh ku gjendem unë në Uzgryq dhe kolegët e mi është gjithmonë që përcjell në emisione apo në media, njerëz që kanë përvojë dhe që janë njerëz me content që mund t'rregojnë diçka, që kanë një përvojë, që kanë një experience, që kanë një content. Këta lloj njerëzish duket sikur janë larguar dhe nuk duan fare të dalin. Siç është me politikën që nuk duan të merren më me politikë sepse nuk duan që ta përzihen veten në këtë lëmë. Atëherë edhe në media duket sikur ka një lloj bojkoti nga këta njerëz që vërtet kanë çfarë rrëfejnë dhe janë modele dhe janë frymëzim për gjithë, qoftë për moshën më të vogël, që për moshë më të madhe, që ndoshta mund të jetë edhe nga ata që janë më të vjetër, por që nuk i thrasin më sepse nuk vinë, nuk duan më të vinë. Dhe çfarë bëjmë atëherë, duke qenë në presionin e kohës, në presionin e ndryshimin që po nuk kemi luftuar, çfarë do bëjmë, si do e bëjmë, dhe duke qenë se kemi dhe shumë kohë për të përgatitur për një emision, sepse tash portalet lajmet hedhin herë. Atëherë zgjidhim ndoshta me dashje, pa dashje, me dëshirë, pa dëshirë, për të promovuar këto lloj modelesh, por sigurisht duhet kemi shumë kujdes. Sepse edhe formatet të tilla kanë, prandaj them që një patent ose profesionistët e gjykojnë që jo të kenë pjesëmarrës njerëz me precedent penal, njerëz që janë me, po themi, imazh jo shumë të mirë për qenë model për të rinj, se nuk dua që të them fjalët e gabuara. Shpesh herë duhet bëhet ai seleksionimi sepse televizioni është një mik i paftuar. Nëse gazetën ti dikur e blije me lek, televizionin ti e ke pa lek dhe e hap ku duash. Ti do vjen pra. Ti do vjen dhe duhet të jesh shumë i kujdesshëm dhe të gjithë njerëzit që merren me televizion apo që ofrojnë, duhet të jenë të kujdesshëm dhe të jenë selektiv. Pikërisht për këtë gjë, sepse të rinjt nuk është se kanë aq shumë mundësi për ta për të bërë seleksionimet apo për të bërë një lloj gjykimi, për të thënë që dëgjoj se ky kshu bën Instagram, po njëjtë përditshme bën kshu, ose dëgjoj më mirë çof këtë se sa të ndjek këtë. Domethënë nuk kanë aq shumë botë dhe nuk janë aq shumë të lexuar për të bërë këtë lloj klasifikimi. Kështu që i takon profesionistëve që modelet që ofrojnë dhe i jepen sot media, që i fabrikojnë sot media, të jenë të tillë që të jenë vërtet frymëzim. Ndoshta edhe pse mund ta kalojnë ndonjëherë, ta devijojnë me personazhe të caktuara sepse kanë 2 milion djegës në TikTok, atëherë të marrin një këngëtar që vërtet ka zë dhe këndon. Që të ketë një farë balance. Që të ketë një lloj balance dhe si më thon, hajde ta bëjmë sa më mirë që këtë produktin që shesim kur të thrasim një personazh që është vërtet që ja vlen ai, mos të stepet dhe mos thotë po mos shkoj te ky emisioni, mos e këtu dalin këto TikTokut, nuk është emision për mua. Do ta pyes pak Lorinën se çfarë do thotë të bësh televizion ditë të sotme, por pas pak rikthehemi live from Tirana. Pyetja shkon direkte, çfarë është sot të bësh televizion për ty? Unë nuk jam kaq e rëndësishme që të bësh pyetje kaq të rëndësishme. Ah, modestia. O Elias, po me thënë drejtë më ka marr malli shumë që çof çof gjërat mira me content të mirë. Në një televizion, nuk po flas për një televizion, po flas në përgjithësi, në tërësi. Më duket shumë jemi në mod që të faqosim YouTube-in dhe Instagramin, ta faqosim në televizion sepse kështu duan të rinj, sepse kjo shet, sepse kjo është e momentit, sepse kjo kështu dhe shumë arsye të tjera që lidhen ndoshta me erën ku jetojmë. Por dua të them që nuk janë më pak frymëzues më të vjetrit, nuk janë më pak frymëzues historitë e vërteta, historitë reale, ngjarjet çdo ditë,
jeta e çdo personazhi, çdo ditë, unë them që kudo ku shkosh ka nga një hero të heshtur. Ka nga një personazh që kujdo që ti shkon në shtëpi dhe ti trokasesh mm-hmm. ndër ka një histori që ndoshta të bën edhe për çfarë. Po problemi është që sa i përfshim ne, sa duam ne ti përfshim. Mm-hmm. Dhe shoh që ka një lloj mungese për jetën e vërtetë. Për gjërat e vërteta, domethënë duam shumë të luksin këtë vellon e Instagramit apo këto gjërat që janë trend. Po më besoni që realisht nëse do të jepnim shumë më tepër hapësirë edhe këtyre heronjve të heshtur mm-hmm. apo ngjarjeve që nuk janë dhun, që nuk janë kronike zezë, që nuk janë politik, më besoj që do kishim vibe më të mirë edhe do kishim dhe kërkesë më të lartë pasaj për të ndjekur edhe më tepër, edhe për të refuzuar këto lloj programesh, ndoshta na e fusin me shuplak, po nuk e kemi marrë vesh akoma. Na përpunojnë negativisht, dua të them. Pastaj jo se un jam akoma vetë re dhe jam shumë për të rinj, jam shumë për teknologjinë, por pa harruar vlerat e vërteta. Ato që duhet të injektojmë tek brezi i ri edhe tek ata që po formohen. Po edhe ata që kanë nostalgji për Po pa tjetër, për x personaj apo për x tem. Shpesh dëgjoj dhe kjo është pyetja e fundit se duhet ta mbyllim. Nga të rinjt, moshatar të mit, miqtë mit, etj. Që deri diku thonë, ok, televizioni sot nuk është se po na përfshin shumë, dikur kanë qenë më shumë emisione për të rinjt, qoftë në tematika, qoftë në protagonizëm, etj. Vlen të kujtoj Selectin apo Pop Culture. Sot si të duket audienca e re në televizion, qoftë edhe protagonistët, për të rinjt që marrin pjesë në televizion? Pa dashur që të fyej askënd, më duken pak si përfaqësor. Nuk më duken shumë të thelluar dhe nuk duken shumë rigoroz. Edhe vetë kur më kanë ftuar në ose kur kemi lënë takime, nuk i kam parë shumë këmbgulës, për shkak që të shkruaj një ditë përpara. Ore, nesër e kemi lënë orë ose ore pim një kafe përpara që ta dim se ku do ta fokusojmë bisedën, ose dëgjoj se un kam djegur këtë lloj gjëje dhe kam këtë lloj statistike. Dua që ti të përgatitesh për këtë. Do të thonë, nuk janë aq rigoroz. Ose ndoshta ne kemi qenë brez pak më i friksuar, kemi dashur të jemi në rregull, nuk e di. Kemi pas pak më shumë përgjegjësi ndoshta. Por ka shumë të rinj të talentuar, ka shumë të rinj frymëzues që mua m'pëlqejnë, po ndoshta bashkëpunimi të rinj, të vjetër, mosh, ata që kanë përvojë, ata që kanë më pak përvojë, duke nisur nga halka, nga personi tekniku më i fundit e deri tek drejtuesi. Atëherë kjo është, televizioni është ne, nuk ka unë, siç dëgjoj shumë shpesh nga shumë drejtues apo nga shumë po themi prezantues, autor, jam unë, është programi im, topi është imi, penaltinë e gjuaj vet. Jo, nuk ka unë në televizion. Televizion ka ne. Jemi gjithë bashkë, jemi halka që bëjmë një zinxhir. Dhe duhet mbajmë sa më fort zinxhirin që mos na kputet halka, sepse kështu jemi më të fortë dhe jemi më të mirë në produkt. Flet Lorina, frymëzohem unë. Frymëzohem unë, flet Lorina. Gjithsesi një gjë është pak po e sigurt, emrin e saj do ta dishni së shpejti në një emision. Mund ta themi këtë? Nuk e di. Ti e the, unë thash gjë. Mbetet për të parë, pra. Lorina Mixha, rikthehemi orën tjetër me Graciano Taganin këtu në Top Albania Radio. Live from Tirana.